Sot jena me patlixhanat e kuq. Edhe njëherë që mos kemi probleme me komentet dhe me gjanat, në Kukës, Lumjant, Lumjant do me thanë e Kukësit, Kësaj i thonë patlixhan i kuq. Patlixhan i zi, on patlixhan i zi. Nuk i thonë domate. Domate i thonë Shqipëria në Kosova. Në Lumjant i thonë patlixhan i kuq. Po, elhamdulillah. Ka pllukqe. Që tash, të dyja janë shumë të mdheja. Do të shkem, do t'i matim për kuriozitet, ha? Ka sa i kena bo këto patlixhanat. Hajde shkoj. Që tash kena ardhë te peshorja këtu, ta ndezim peshoren edhe t'i matim veç dy patlixhanat, t'i shohim sa janë bo. Se janë të mdhejt, ndoshta nuk më duhen mirë në video, po, po, 0-0. Mashallah, hajde, hajde, shife, hajde. 1 kile 950 gram. Shife. Vetëm dy patlixhana të kuq. Që tash do ta shohim cilin patlixhan kena bo më të madh dhe cilin më të vogël. Ta hekim njonin? Shi, një kile. Një patlixhan, një kile, elhamdulillah. Një patlixhan. E vjen tjetrin. 950 gram. Vetëm një. Kjo është bereqeti kur punon me kënaqësi dhe me dashuri në bahçe këton katon, që ta merr prodhimin. Dy patlixhana, 2 kile. E Zot faleminderit, ha.